pjesë e betimit të Charles do të jetë edhe kryqi i Wales-it. Është një traditë e përdorur nga mbretërit e Anglisë, i cili është një kryq i cili do të thejë të gjithë procesin për kurzimin në kishën e Westminster Abbey. Dhe ky kryq është një dhuratë qindra vjeçare për kishën e Wales-it. Kështu që janë edhe detaje të cilat janë pjesë e mbretërisë së bashkuar, por që i bashkohet edhe dhurata që kreu i Vatikanit i ka bërë mbretit Charles. Një tjetër moment i rëndësishëm i këti kuruzimi do tjetë edhe Bibla. Bibla do tjetë e personalizuar për mbretin Charles, në fakt duhet kujtoj këtu që është edhe një tradit që daton që nga viti 1902. Ka qënë pikurisht mbreti Eduardi VII, i cili ka vendosur që për se cilin mbret që do të vishë, do të marë fronin, do të përdoret, do të thuret një Bibël e re.